vllaznina që shtëpinë na martu, tani që jina doket. Këta? Shtëpi po, shtëpia babes më dukun këtu. Ha. Po kjo shtëpia është e kunatës tanë, a? E kunatës se më vogla u mjet me babën me nonën. Qysh e kishin emrin këta se dje i kanë bënë arën këta të bë duhan? Sulejman Brostosi. Ha shtëpia Sulejman Brostosi, po, a? Po, shtëpia Sulejman Brostosit. E vje, nona vjera ka pas emrin Nahide. Nahida? Po, Nahide. E farfisi ke? Ah. Oh. Mënun jena bu jor na ki bu zjarë. Vale, un jam më shumë mënun se kam marrë dhe ju kam parë sho... po njoft ju e po ju shoh se folin shqip e po ju shoh se sa respekt keni e sa mikpritje keni e se po më duket vetja si me kon Shqipni e me kon Kosovë. Po, shumë jena bu mënun, shumë jena gëzu, inshallah rreti i bu mënun. Vallai Zoti ju gëzoft, gjithë jetën me ju, me fëmijë, me gjithë shakinë. Inshallah erë juve. Inshallah erë juve. Mashallah gjithë të pula, gjithë të rosa, gjithë të barçe. Po. Mirë jem, shumë mirë jem, siç e. Gati. Hajde. Po vjen gat meja. A jemi jo, çysh je? Mirë je? Mirë, ti çysh je? Mirë vallai. Pas që dalim pëngjere të na e bëmë dorë. Do t'i gotën pëngjere për me pasë kush po vjen. Po ja vjen një mik vigos shqiptare. Shumë më gjashtë janë. Po shypen e keni majt krejt këtu ju, me, kur keni fol me nëj shqiptar të Kosovës, a i kanë besu si jeni lejti në Turki? Me shbur kam e cejt, më kone kam besu, tabi kam besu. Jo brena nuk kanë besu se nuk po e din shqiptart i pjesë e madhe së vetin, se sa po e fol një shypen, e sa po e mani ju këtu ka ishin vjetë, Keni ishin vjetuar, po folni shqipen si me janë me janë vetë në Kosovë. Na më kon. Tash më pas më kon pas kon kjo gruaja tu Tyrçeline. Na e kshëm harruar në uqenë, që ashtu? O do të mësonë të jo shqypen, o do të aprisht të të shqypen? Nona, nona anot, boba anot, nuset rjetë, katër nuse i konë nona anot. Një shqiptor janë, në anot që ashtë shqiptor janë. E kina njës që ta është të mu përzi, kina njës. Katër bëtë e kina lonë, një të kryvashtë, një të Qërëm, qërëm të shikon atë, ta qërëm pjëtërin, këshin e atin qërëm. Shqiptarë që ka netin qërëm, prar? Shqik, mas poli kërë ishë ta qërëm, këshin e atin. Ta esas fisin, huli grisi që këshin. Huli grisi janë, ha? Ta në këto e vita në qërëm, rritë atë 2-3 muaj atë, e thëjnë të arno spaska, e vitë të mbofër, thot. Sa shqiptarë atë janë, kanë arë mba, për të kërë një ka posë, për e jërë meqë, jërë shkep që ashtë. A kënë gjuna i herë, a e din se kush janë ilirë? Hiç duydun mu? İlirler. İlir kimdir? İlir kuş koka. Aslen o gencu ha? Çıta yeni yeni peyte ya. Yeni yeni pen cana. İlirler. Hadi se si janë shujt stërgjyshit të shqiptarve? Kush janë? Kush koka nas po mund. Ne dikur, ne shqiptarve. Ha. Dikur, në kohë të vjetra, ne e kena pas emrin Ilir. Ilir. Hani, është ati tokat shqiptare, tokat e Dardanis, pra të Kosovës, deri atje në Sloveni, e deri më Itali, e deri më Greqi, kret ata tokat shqiptare dikur, kanë qenë tokat ilire, ka qenë mretnia ilire. Po. Ilir. Ne, ilir do thot, me qenë özgür olma, yani hyr olma, na ato e kanë po pelaz, a kënë gju në herë për pelaz, nuk kënë në gju. Një të ako batu së mërë me i kalzu këto, me i mlat krete me i kalzu për ato. Po për shqiptar çamëri, çamt, a i kënë gjuhë kush janë çamt, a i din kush janë çamët. Ja. Ta është të ju, ta është bak na... ju ati këni shkjëllë, këni bërë shumë. Na të qëta është ja ka njësë, 5 vjetë këra kënë mëjtë. Po, jo, e në 10 vjetë... Ama atje ju, atje, kura kodë ti, ta zaman, atje, 8 vjetë këni kënu ju, atje shkjëllë shumë e këni kënu atje. Atje, e në 10 vjetë... Ama ta është ti besa, kush, Bak gjysh, katra gjysh, da ta ketë për në gjenë, që uta ma na, të së përmu më mjësish. Po ma s'ka gjonë, në po ta tha me e majtë menë, se po e di se këto e në shkollë me pas shkuen në 10 vjetë, nuk e pas me e mësu këta, se nuk e shkron të tonë, nuk e ka zonë. Ata, me janë matë majtë që janë konë, ata ljozë me po e s'ka zonë, e na qashtu me me qua, ata s'ka ka zonë, qashtu janë mirë. Po qa ka zonë, ata shkretit kanë hikë për i dhonë serbe, kanë hikë për i serbe, kanë arë këto me fitu i të buk, kanë shku të kërku, s'kam këtë malë shqiptarë, kam këtë malë shqiptarë, të shku mu më lëvë kretë me i vërë, kanë hikë shumë ata, shumë kishin hikë.
Se e mlaqë që ata. Apo e bo me në më shku në herë në Kosovë. Mu mlaqë që tonë ka tonë nikaj, nikaj, prej ka i hanje, prej ka i shpije, i rëbë mu mlaqë, me mushi atë pusë prej këtoa me shku krejtë në Kosovë. Qysh s'kem qef? Kërë shumë? Ta qysh jo, kem qef a ma. Se da e prashen me televizion neve atje në Kosovë. Po jo qaj atje po me shku me e pa, me sy, me e pa, me ku ka lejnë gjysh prej. Alloj, na i boni nasip që i erdhe këtu njeve puna... Lakësi, lashe. Puna asë puna she, e na bone, i erdhe musafiri jonë. E shëshur si e pashë. E shumë me mnu në bënum. Zotë jë boft ka bull ishalla. Ishalla ere juve. E që njeve ta shte atje kanë muna po. Ishalla na i del ne akrabo. Ishalla buhen me mnu. A kini e ti akrabo a ju? Kem na akrabo atje po. Gjoke, ke po jën mbet, jën hukta. Dajt jën mbet. Dajt jën mbet. A kini shku e ardhme ta? Jë, ta shte si më shkash po putet. Na vet si na shku si në ordh, na kanë ordh dojt njeve. Gjyshes, babes në kanë orë të otë një. Betë njëni beqire e kishë posem një, njëni veli e kishë posem një. Gjyshes e kishën pasorë të vlaznia. Pak e mojnë menën e thmi e vogel, jëmë konë kur vishen. Ato janë arë dikur, a, e kanë e vogel. Po, po, po. Ere gjyshe a jonë ishë pas shku, e një migji jemi e ka po zemi një shar, a ju shku shumë me mleqet. Pra, i ti e kanë fmi e vogel, ka 25 vjetë për para janë kanë ato me pa. Po, 50 vjetë për para. Ere si në ptaku e si në pa ma hitë shkur me ta jo? Jo, jo. As shkoni, as vini, as kini. Njeve në kishku, në kishku, në Gja, bo, bat, më dhajt në kishku, në dritë, s'kina mu. Shkru, s'kan ditë. Atje ju ka pinë. Bejtëm të shku, menës, bejtëm së ditë. S'ka po, më s'ka po. Atje këkini ju, dhe ato që manë të menë, emracijan, si i kanë parë, emnin qështë e kanë pasë? Emnin ishte, plan ishte në kunë. Plan? E kishën posë emnin, njone e kishë posë emnin velin, njone e kishë posë beqirë. Veliu, Bekir Plana, Veliu Plana, po? Po, ata tjerë nuk di. Ata i kini, qa i kini jo? Baba bashdoj. Baba bashdoj, po, bashdoj, baba. Gjyshja jonë, e kishë posë e më gjyshja jonë, asë Zahide. Zahide, po? Po, një një sy qërë e ka posë. Në një gjyshja e ka posë. Gjyshja e ka posë, një një sy qërë. Baba i ka pas takua të dajtë, ha? Baba? Baba kuj ka posë dojtë, atë shumë s'pë muj me ditë. Po, a i ka taku në herë, ta kanë pasar kër i e kanë ti e vogën, e baba ta i ka pas taku, ha? Ka dhe jetë orë gjithë. Po, dhe, une nuk dishëm që në thëmi. Baba emni që shë kishë pas? Baba jam Qamil. Qamil kushe? Qamil Reshisa. Qamil Reshisa. Baba i Qamilit e emni që shë kishë të marim në herë? Emin e kishë posë emni. Emin për nona? Nona e kishë posë emni, nona s'teme? Nona e qamilë, Zahide. Po, Zahide. Pra, dajt e babës janë atje në Kosovë. Po, në Kosovë, janë atje në Kosovë. Janë taku i herë para 50 vjetë që janë kanë ata këtu ju kanë pa, e ma kur nuk jeni taku, babës e... Jo, jo, masë jo dhe gjyshja mu asë janë shku, asë janë orë. Migja jem jashare ka posë emnin. Migja jashare ka posë? Po, jashar aj shkojke. Shkojke. Jo në dhek tashti, bobo u dhek, migja u dhek. Me ta shkoj këtë me mbështetën. Po. Ata në të bazar janë shku e kanë po. Në të bazar. Atëherë, që ujej selam aty në dajve të babës atje? Shumë selam për bujnë. Kush nashe? Qar emra shkujton për aty në kretë që ujej selam? Shumë kem qef mi po e më shku e mordh për neve shumë selam i kuftë, kekve. Ato me e pa këtë vidje e me kujtu emrin e babës, e me kujtu emrin e gjyshes, e me kujtu se janë taku dikur, e me thonë për du me ardhë. Qysh t'kem qef, ta pi kem qef, më ardhe, më shku e kem qef me akrabo. Po te e baca, po ke qef me shku e marrë me akrabat në Kosovë? Po ta pi kje qysh i baca. Po mu grejt akrabat në Kosovë me ardhë ju, apo kini me shku me i panë ju ata në Kosovë? Kem qef me akrabat në Kosovë. I shodha lojna, i bërë nësi për shkujna. Ere, janë bërë nësi për shodha më ardhë. Më konë janë mi pasë, asit ashti për largët. Boba i ka posë atë i... Janë largu dikur se s'kanë kasë dajnë me shku. Ta mamë, s'ka posë për shku. Ta është e kina mundësime u njës e të shtë. Që ta është kim, për këtë. Ta është i balonën e ke, ta jarja, po shka u pishë së hakë për shku. Po, një së hakë. E dikur e kanë shku për 24 orë në rrugë i ka dalë shpyrti. Po. Ka dhe ke, se ma shku në mëmreqet, që ta mamë në në atonë me otopjes për shku. Babush, kër i desë bo u baksonë, plokë e kalëzëke, jene o dekë, zotë sa. Të pej babushve i shkonë, i desë bo u ba, nona vetë martëhet, jetë në dërë babëgjyshit, zhej, mimi, migjes,
Shama babushi këto kom, farë babushi. Tabi kjo e vëgël, mas që ka për djoli, mas 50 vjetë dhe, o shku kjo në mëmleqet, nënë në të ka qitë gjollë atje. Mas 50 vjetë dhe. E kish po se një... Ajo ka pas harë këtu e nënë i ka pas gjellë mëmleketa? Tu. To qika tash nënën e... Kër i desë boba së plokës, i këta nuk e lynë, thot, e martyrët dhe nona asona e plokës janë, aba hau, hau e ka posë janë, e nona vetë martyrët me mleqe. Ki babgjyshëve që babgjyshëve, migja i kësona e mërë të bjenë në Tyrkije. E nda për në nëzë vetë, nona shumë të nëzë vetë, jetë të po, me migje shumë. Orë të me migje të ne, e jepi të konë një farë halë qërume, këta asë qërume, që po thamë asë e këshin konë, o lë grisë këshin konë këta, qërum pjetëshin. Kure vinë këto, e jepë ti halë qërumit, që i kënë e re, po së tërgjë, 30.000 këshë posë. Ka alëzoj kja ba, aja ba, o shumë, të demë dhe, piket sigoren, mas 50 vjetë e ka qëtë në unë vetë me mbleqet, mëse kam bëjt djoli, o shku me mbleqet e ka qëtë në unë vetë atje gjollë, në e vej vlo kongë, patorë të një dyre patorë. Ja, ka shkruen e ka gjithë atje, nuk e ka ditë se e ka pas gjalla, e ka ditë... Ska posë, atë s'ka posë më shkruen, bimë në ne, jazi jo, turqe me ditë jo, anau që, asë s'ka posë, s'ki të nuk dishit që. Gjysh jam e se një, një turqe se dike. Nëz, njeve një balon ajar la disna. Quje i selon për aty dhe thoni për një shrejt se një me arë. Allohit e manet. Pra mi se shikoni ku do kemi rëmë shqiptare. Ishona për të mirë shihum. Ku do kemi malin, ku do kemi rënjët, ku do kemi gjakon, edhe të gjithë e kanë malin zemrë dhe dun që të takojnë gjakon e tyne me rëshku me ardhë. Bol jemi nda nga një shekull, e ka ardhë koha për mu bashku, sot kemi rritet sociali, kemi televizionat, kemi mediat, kemi udhëtimin, kemi aeroplanin, nuk është e vështirë si dikur. Sot është koha që të vloj gjaku, se bol është ftof për kaq kohësh. Rinjëm e ndjekim me shqiptarët e Turqisë dhe mundohemi sa më tepër të lidhim rënjët shqiptare. Faleminderit që na ndjekët. Çto? Faleminderit shumë. Ere ju. Allah e marr. Ju majt shnet jam. Hajde me ditë mirë. Zoti ju bekof me gjithë të mira. Shnet e gjithë mira paqet. Hajde Allah e marr. Shen një zonjë ran, burat e dheu të të thirë shinan, e pas shumë të mirë është.